Gos, nuk është fajim. Un vi me energji në Top Albania Radio. Kjo e paska. Me autorin, moderatorin e këtij programi, Jonida Liçkolli, me Elona Duron, një velinë vërtet e këtij programi, dhe mes nesh është ai Beato Traledone. Beati! Po, fix Beati Traledone, sa shumë mëra dhe në lojën e elitarit, me gocave, se Luisi Hoqi dhe... Me kë isha afër të elitarit? Unë kisha Luisin, Kjarën, nga njëra. Luisi Hoqi, elitarin, dhe kisha Kjarën. Pa. Nga ana tjetër kisha Ama ja, rove ka i shpejt. Oltën e kisha të fundit, kisha Jonën. Jonën. Jo, më fal, Jona, Kjara, unë, kush ishte tjetër? Më kujtohet. Olta e Hoqi. Gjithsesi, me gocat. Dea. Dea. Me çupat, Dea. Me çupat. Sa tu bën jashtë shtëpisë Big Brother sa ditë? Po tani 4 ditë nuk e di. 4 ditë, pa ndërtosh në pak. Si është? Tani ditën e parë kisha çik probleme gjumin, se aty nuk kishim orë dhe nuk e kuptoja kur flinim dhe kur qoheshim. Edhe kjo ishte më... U qova në gjesë, ditën e parë di që u qova në gjesë dhe dje që do shkoja të bëja kafe në gjesë, pija kafen, te u bori. E qaj atë kafen, më. E sa po... zilim bëja, se unë kam të njëjtën rutinë në gjesi. Gjëja parë që bëjtë sa qove, mas nuk lajdo më bëtë asy, po direkt shtyp ekspresin, sa të ngrojt uje gjitha. Edhe kishim një ritual të përbashkë, këtë edhe bëja të mirë atë kafe. Po, me sa pa, më. Me sa than tjerë, mirë bëja, unë se daloj, se unë pi makjatë të gjatë. Da bëf nusja djalit. Hajde, Elona Duro. Mirë se vjen Top Albania Radio. Ne po i shpjegonim Beatit pak minuta më parë se të vim në studio që këtu do bëj shumë qef, do kënaqemi, se po thoshte si do të rrim një orë në një intervistë për çfarë do flasim. Sa veta e thon këtë, po, dhe pastaj pas si mbaron ku një orë. Po si si fluturoj koha kështu. Tani kjo do të thotë që onë të dyja jemi shumë të mira dhe ju llastojmë, ose ju bëjmë pyetje të duhura, që nuk bëjmë si këto që kanë shpik rrotën dhe po ju ndjerin thesaret edhe minerale. Okej, okay, le ta fillojmë nga fillimi me Beatin. Si hyre ti në Big Brother? Si të erdhi propozimi? Si sa kohë të desh të mendoja apo ishte gjitha? E gjitha e rrufeshme. Atëherë mua më dha ftesa që në fillim futesha, po nuk u futa dot sepse kisha një punë në Itali që punoja dhe nuk shkëputesha dot, kisha një kontratë. Mm-hmm. Edhe nuk u futa dot që në fillim. Pastaj më rëndën dy herë tjera ftesa kur u futur më duket Valbona, okay, me grupin që u futën dhe kur u fut Bledi. Okej. Okay. Po prapë isha në punë dhe nuk futesha dot dhe kisha hequr. E kisha ndarë stakuar që nuk futem dot. Po, e kisha stakuar dhe kisha thënë që unë deri me datë 10 shkurt nuk futem dot. Po. Më kishin thënë që është shumë vonë 10 shkurt se nuk do kesh kohë të ambientohesh me shtëpinë. Dhe në fakt ashtu ndodhi. Po, pak a shumë. Po, kur erdhi data 10 shkurt, më shkruajtën prap. Edhe nuk e dija që do shkruanin prap. Se kisha flitë me nënën dhe nuk kisha përgatitur fare për atë gjë. Kur shkruajtëm prap. Si fillim? Jo, kisha punën, po pastaj bëra fola me të punës dhe i thash që të paktën deri nga mesi marsit të isha i lirë, edhe u futa dhe unë vendosa për 2 ditë u futa. Do të thonë nuk kisha kohë as shikoja se çka kishte ndodhur në përgjithësi, se unë nuk e shikoja jashtë, isha i zënë. Edhe futa kështu bam bam. Edhe tani ishte nga ata që kemi. Një sekond, do të thonë ishte nga ata që ishinin nga rrjetet sociale. Ko çam dilter pas erë. Bëje scroll në Instagram ose Prime. Jo, kur thot Beati kisha punë që ta kuptoj, përveç profesionit tënd si fotograf. Kjo është puna që të mbajti kaq shumë të angazhuar sa nuk mund të shkëputesh? Unë punoj si fotograf, okay. Punoj dhe në stadium. Okay. Në Itali. Edhe shkoj çdo 2 javë, ndoshta ikim në Itali dhe punoj atje, edhe punoj atje për një këngëtare kompozitore Federica Abate që bën këngët e Sanremos, edhe un punoj me atë. E njohim Federikën, e kemi dëgjuar. Kemi ndonjë këngë të Federikës? Ajo ka bërë një këngë të re që e bëri me po e ka bërë atë me Emi Skila dhe Fred De Palma tani. Mm-hmm. Edhe po bën albumin e ri dhe kjo ishte kënga parë që nxori. Edhe janë edhe 10 këngë tjera. Atë un po punoj me atë për të bërë albumet, artwork-un e albumit të Spotify, të gjithë ato që i duhen. Edhe nuk shkëputesh ato nga kjo se do dali albumi në mes të marsit. Po ti pas ke pasur gjithë këto gjëra. Prandaj po i thash shapunë ke pas, që ta dinim. Që nuk i them ore si e kishte mbi emrin Federica? Federica Abate, A B B A T. Abate me 2 B. B B si Big Brother. Po. Po mirë, se ja e nxorëm këtu në radio gjithë këtë angazhimin tënd në punët tua. Po pse aty brenda nuk fole kaq shumë për gjërat e tua? Jo, unë e kam shpjeguar, e kam folur për të punë, kam folur me Hermionën, duket, edhe me po varet edhe sa e pyesni, no?
Po, nuk pyesni fare, nuk intereson të fare. Mas më pyet fare se më press play. Domethënë kush ka pyetur, e kam thënë, po të tjerët nuk ishin shumë të interesuar. Jo, të paktën që edhe ne publiku që e ndjekim aq qef dëshirë dhe për orë, të dini më shumë rreth te, na u duk sikur nuk të njohëm mjaftueshëm, ishte një kohë shumë e shpejtë për një orë vatit. Muam u desh një javë që ta ambientohesha me persona që ishin në shtëpi. Ti shikoja, ti studioja si flisnin, si veproonin në situata të caktuara. Dhe të përshtatëshëm me ta. Jo të përshtatesh, se nuk e kisha problem për shtatjen, se unë kur u futa, katër banorët ishin brenda Hamburg, Bërthama. Ishte brenda Hamburg. Bërthama. Edhe Luizi u bë xhelos se unë njoha shumë shpejt. Diçka kush ishte banori që erdhi? I bëra kafen Kjarës. I bëre Kjarës kafen, po. Edhe Luisi tha që kafe fundi që do bëj. Po pastaj ndryshoi. Dhe e ka majt fjalën gjithmonë. Dhe e ka majt fjalën. Çdo gjë që ka thënë e ka majt. Mos ndoshta e ka majt Kjara, po. Dhe kështu pastaj kur ka dalë Luisi, domethënë unë u njofta me personazhin e ri direkt. Me grupin që nuk ishte në burg. Okay. Edhe ishte shumë okay. Kur dolën pastaj katërt famshit nga burgu, unë isha jashtë në pishinë. Edhe erdhi vetëm Luizi më takonte. Edhe këtë e kam thënë edhe brenda, e pasere, që vetëm Luizi erdhi më takonte dhe maestro Olta dhe Krisi nuk erdhën fare të takonin. Jo, edhe thjesht vazhduan të bënin punën e shtëpisë që kishin për të bërë. A përshëndeten asgjë? Jo, nuk erdhën fare. Unë isha jashtë. U çova. Pra kjo është përgjigjja e pyetjes time, pse u lidhet ti kaq shumë me Luizin? Po, se ai erdhi. Më priti. Pastaj unë u çova edhe thash bari, po i mund t'i takoj se këta s'pas kanë ndërmend me ardh, edhe i takova. Dhe kjo ishte një impakt i parë që unë pata me Pa, është kjo një përgjigje e sinqert vetëm e pyetjes pse u pozicionove shumë me Luizin? Nuk merri nga jashtë gjithë popularitetin e tij, thjesht se dha dorën i parë. Jo, kur u futa unë, kishte një gjë që kur u futa unë kisha ca ide për shumë pak a shumë të personazheve si ishin. Domethënë Luizin e kisha dëgjuar shumë Oltën me këta. Po kur u futa brenda ndryshova. Luizi mendova se ishte shumë arrogant, do ishte shumë i ftohtë. Po doli e kundërta. Po ishte ta çështja që unë isha me krevat afër me Tanin dhe Luizin, edhe kjo na bënte që të flisnim më shumë. Gjatë gjithë kohës. Po, plus që mua më pëlqenin lojërat, më pëlqen të studioja njerëzit edhe humori ndoshta. Po, qeshja shumë me Tanin, rastisi që ishin dhe me Jonën aty dhe Jona e re, edhe patëm këtë një grup katër që ne u formuam aty që vetëm qeshnim natën edhe ne do ta mbajmë pak bisedën dhe frymën me Beatin, se do të shkojmë tani tek një këngë, Can't Wait, që është nga Tiësto Solardo, Popi Best Comp, domethënë Tiësto me shokët. Jemi në Pardon My French dhe vazhdojmë të jemi me Beatin në studio për të ndarë së bashku, jo vetëm ato që ju patë në ekran, por edhe gjëra shumë interesante që unë për shembull sot bëj marr vesh për herë të parë. Pra ti ke shumë angazhime, e tham, ka lënë shumë gjëra për të qenë Big Brother. Ishte një shok i mirë aty brenda, nuk është se Beati. Por edhe i zgjuar. Do thoni ju pse? Nuk e di, të paktën ata që kanë parë 24 orë në 24, mund të kenë kuptuar që Beati për shumë pak ditë i ndihmoi ata të kishin dijenin e kohës. Gabim, kjo nuk është dhe kjo ndodhi. Kjo është nuk është e lejuar. Zarf i zi për ty. Dhe kjo ndodhi kur? Atëherë kjo ka qenë një mëngjes që unë e dija që mikrovala zakonisht kanë orë. E shikon ti? Por kur vajta te mikrovala, që ditën e parë që kanë vajt, nuk e kishte opsionin orë dhe thashë kanë hequr. Kur kaluan ca ditë, që s'kisha ça të bëja, një ngjesh. E eksplorove ti. E hapa dhe pash edhe gjeta opsionin orë dhe e çova në opsion orë. Okay. Tani kisha një problem që nuk e dija sa ishte ora. Edhe pastaj prita 2 ditë tjera që të vinte Prime-i edhe në orën 9. E vura në orën 9. Kur filloi Prime-i, e vura në orën 9. E kisha me gabim çere kore 20 minuta, se nuk e dija fiks, po e kisha paktën një orar. Ite. Për ditën e parë. Ja thash pastaj Luisit dhe Nicës, më duket. Po nuk, problemi ishte se nuk ja thosha dot me Z. Për jashtë. Je i eliminuar. Je i përjashtë. Nuk ja thosha dot me Z dhe ja bëja kështu me shenja që shiko këtu, derisa kuptuan dhe ato, po me sa duket e ka dëgjuar edhe dikush tjetër dhe ti mendon që edhe më ndryshuan ndaj 3 ditësh. 100 kusur kamera aty, nuk do vije i re ky detaj. Megjithatë, domethënë zgjuarësia të zjati 2 ditë. 3 ditë. O Beat, e shijove u kënaqe si ishte kjo eksperiencë për ty? Po, për mua ishte shumë qef. Jam kënaqur shumë, kam qeshur shumë aty brenda. Këtë presionin që thon gjithë që kemi shumë presion, nuk e kam ndier dhaj shumë. Ndoshta edhe pse nuk jam bërë pjesë e debateve.
Ose se nuk e bër pjesë e debateve. Po sepse ato debate që bënin ishin për gjëra që kishin kaluar edhe gjëra që para se futesh. Ua, po njeriu bën të reja sa të doj, bëri Eva sot. Nuk di, kot. Se do ti, se nuk donte të përjashtoj. Se do ti kontemporane, po do ti kujdum pas së doble një diskutimi të tillë. Domethënë, pse nuk u bëre një herë kështu? Nismëtari një, se s'është e thënë ti është patjetër debat edhe nuk është se duart të kitet. Unë jam futur dhe kam dhënë mendimin tim për gjërat që fliteshin aty, po nuk mund të isha z që ngrin shumë zërin edhe të bërtas, se nuk është në karakterin tim. Edhe un kam bër edhe kam folur me debate më të qeta me banor të tjerë. Ose ndoshta që në fillim ti hyre me këtë idenë do ta shijoj edhe ishe ndoshta pak i përgatitur. Po, un hyra me idenë që do jemi qetë edhe nuk do sillem si ato që kisha parë në rrjetet sociale. Se un thash që ne jemi të dyja të mira, po nuk është se jemi dhe aq, që jemi sinqert. Më tregon një çik cila nga vajzat pëlqen më shumë. Nuk kisha një pëlqim ndaj vajzave më shumë se ti, po un kisha afrimitet me Nitën, sepse Nitën e njihja që nga jashtë, kemi bërë një set fotosh më përpara. Edhe u bë më shumë shok, domethënë kohët e fundit më shumë rrinin bashkë. Po, dhe personazh ta... interesant Nita. Ndoshta në fillim pak e nënvlerësuar në kuptimin që vajza e urt, që edhe ajo nuk krijon atmosferë, themi, po Nita ndërkohë është një njerëz që i kthen përgjigje dhe është shumë saktë në gjërat që thot. Po, ato e bura edhe unë dhe futesh edhe, ajo futesh në debate, ishte një shembull që duhet ta ndiqja edhe unë që të futesh në debate edhe të fliste. Po, na i thosha pse po futet tani, pse çaj duhet që të futet pse ky bëhet debat, po ndoshta e bën të bëjë lojë edhe po. Edhe a do doje ti të na tregoje në Big Brother linjën tënde të jetës? Çka kam kaluar unë? Po, pa problem. Po ja mund ta ndërgosh këtu për shembull. Ku ke lindur, kur ke lindur? Atë un kam lindur në Tiranë. Cilat janë datat e tua më të rëndësishme? Datat? Po, ose vite. Ja se nuk i mbaj mend gjitha, po ja ta shpjegoj. Datën e lindjes e mban mend. Si datën e lindjes së mban. Po, 22 korrik. Me un gaforre, dita fundit e gaforres. Shumë gaforre kishte ky Big Brother. Po, a quhet kjo që jam 22-shi dita fundit e gaforres? Quhet. Tani ti mund të duash ndonjëherë të quhesh dhe Luan, po varet nga femra që ke përballë. Jo, je shumë gaforre, sepse dita fundit me sa di un është 23. Është 22. Jo, 22-shi është. Ajo është gushti që ndahet, po. 23 është Luan. Po, është Luani me virgjëreshën. Shuk, kam jetuar këtu deri në moshën 6 vjeç. Pastaj kemi ikur në Itali familjarisht. Në Itali ku? Po, në Brescia, afër Milanos. Po, afër Bergamos. Edhe është ajo atleti aty. Kam bër fillorën aty, domethënë nga klasa parë deri në klasën 9. Edhe pastaj jemi kthyer këtu. Nga gjyshrit e mi donin të jetonin këtu, ne u detyruam ktheheshim bashkë me ta se nuk jetonin dot vetëm këtu. Edhe vazhdova liceun artistik këtu. Pastaj akademi për skulptur. Për skulptur. Po, pse mami im është piktore. Skulptor. Po, mami im është piktore, babi është skulptor, vllai skulptor, vllai tjetër skulptor. Një familje artistësh nga i madhi tek i vogli. Po, dhe jemi tre gaforre në shtëpi. Dhe jeni tre gaforre në shtëpi. Vllai e ushtron profesionin apo vllai ka qenë diçka tjetër? Vllai po është dhe profesor te liceu për skulptur, kurse vllai tjetër është më i vogël, 20 vjeç. Tre vëllezër jeni. Po, tre vëllezër. Asnjë motër. Jo. Mami përball katër burrave. Po, nuk e di. Bravo mami. Se kuptojmë akoma si e ka dalë dhe shumë e fortë. Po. Tani nëse do të vije kjo pjesa e jetës tënde, cilat do të ishin momentet e tua më sentimentale apo vitet që mund të kenë shënuar diçka dhe nëse pas rrëfimit tënd do të vinte dikush për të bërë një surprizë, sepse ti nuk e patë këtë mundësi dhe ne po e improvisojmë pak këtu në radio. Vite të rëndësishme. Unë vite të rëndësishme kam pasur kur ika. Por çfarë do të qanim ne për shembull? Po të rinim. Në lidhje me mua? Ja pra, ja ku bëjmë gjëra të bukura. Kula Shqipëri. Jo, nuk besoj se ka kështu, se jeta ime nuk ka pasur gjëra shumë dramatike. Po. Ke patur një fëmijëri të bukur? Kur kam ardhur këtu, mërzita sepse ndërtova gjithë fëmijërin edhe shkollën, shoqërinë atje. Dhe me gjuhën isha andej, se shkollën e bëra atje. Kur erdha këtu isha pak nuk e dija shumë mirë shqipen, edhe po ambientova shpejt. Isha edhe në klasë kur isha pak shumë me flokët e gjata, me veshje siç rria andej dhe nuk isha kështu bjond. Italian më? Jo, nuk isha bjond. Jo, bjond kam vitet e fundit që e kam pasur. Po, fëmijëria jote ka qenë e bukur? Po, shumë e bukur, shumë e qetë. Tu në Tiranë, po? Po, luanim të lagja në futboll. Dhe po pak se ai. Çfarë viti ke lindur Baca Rova? 1991.
Po ka kuptoj të lindurit pas 90-s fare. Po fare, deri ke 87-a edhe shkoj. 31 vjeç. U bësh 100? Rrofsh. Se u trasha unë kështu nga zërimi. Se ndoshta doja të të pyesja për këtë. Ajo që të ka thyer zemrën, si quhej? Mos. Një apo disa? Nuk e di. Kur jemi një orën e bashkë? Kishe qënë i dashuruar, pam. Po, ka, ka, ka pas disa, vite, ka pas disa, po, po, është një lidhje që unë kam pas këshu, që u bo publike, më për para. Edhe, ndoshta këtë njef, që njofin pa. Gjithë. Po, duhet ta them? Pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Ajo gota Emma, ka pas Emma. Emma kush? Edhe kaq. Tani zemra të është ngjitur, apo... Jo, jo, e mrugluar, nuk e kam. Ah, okay, okay. Nuk e vras më mendin. Po pse u ndat? Se ishim të mirë atë. Tani ka pas thjesht ufto, ufto lidhje. Nga ana saj. Pas shumë kohësh? Nga ana saj, po, kemi qenë 3 vjet bashkë. 3 vjet bashkë. Edhe, edhe u bë si lidhje publike se ajo ishte modele, unë fotografe dhe ndoshta pëlqejeshim nga kjo gjë në publik. Edhe kështu. Edhe kështu mbaroj. E më mirë, mbarojnë për të filluar gjërat e reja. Tani me që jemi tek fotografët. Jo, me dhe... që ishim te linja jetës, se na e çove çan ndodhi para 3 vitesh. Po pra po, atë po i them që ditën e djeshme po më tregonte Elona që ti ke qenë në një kurs. Po. Tek tek ndryshe dhe thej që në mënyrë kategorike unë nuk do të kisha një marrëdhënie me dikë që fotografon. Pra e telefonojnë nga ndryshe, nga programi Top Albana Radio dhe pyesin, "Dua të bëj një set fotografik me ty," i thot Angela, "A ti thot po mirë, mirë pritur." Nuk folim për pazare konkrete. Domethën përgjigja jote ka lidhje me këtë që sapo the? Jo, unë i thash, okay, do të bësh set fotografik, në rregull, thashun më çot ca foto shembull që unë të krijoj një ide se si duhet jenë fotot. Edhe ajo më tha, unë kam vetëm fotot të bëra në shtëpi, që i kam bërë vetëm me telefon. I thashun, okay, në rregull këto, po mund të çosh ca foto nga interneti që unë të kuptoj si duhet jetë drita, të hijet, si të vendos. E tha, mirë ti çoj, dhe pastaj më tha, po kam dhe një jo problem, nuk e më mend se si ma tha, kam një kam një qef, tha, kështu, kur mbaroj fotografitë, dua që të kryej marrëdhënie me fotografin. Jo! Unë absolutisht jo. U trëmba ati. Jo, nuk u trëmba, po ishte një gjë që e dija që një ditë mund të ndodhte. Okej. Sepse unë kam qenë shumë kategorik dhe jam akoma, nuk ngatrohet puna me... Je shumë serioz në punë. Po, pa tjetër. Edhe... Po, pse, qarë... Pse nuk është serioz dhe të mbarosh punë dhe të bësh qef? Nuk është profesionale, Elona. Ua, po fotot janë 6-8, 8 e gjysë. Po, ka dhe një gjë, unë nuk kam bërë për shembull asnjëherë. Se bëjsha kafe. One night stand, edhe kështu nuk as këtë. Asa djalë, nesër kam temun këtë, one night stand. Edhe çdo lidhje që kam pas duhet të ketë kaluar një fazë njohje edhe kështu, edhe është djalë i mirë, është djalë i mirë. Sepse Kloe na pulson te veshi Federica Abaten, Ahmet Çipensi Mai. Thank you.